Kurse edhe për t'i dhënë pak atmosferë tjetër, jo se s'ka atmosferë, jo për t'i qeshur, po në një farë mënyrë për të bërë pak gazel në gjuhën tiranëse, më saktë, se popullar me nga ne nuk i thonë gazel, i thonë na heng. Atëre, kush e ka radhën atëre? Atëherë, do të vi një këngëtare, e cila ne nuk e dim këngën që ajo do të këndoj, por dim që është shumë e njohur. Dhe në të njëjtën kohë, do të pritet nga ju me një duart rokitje shumë të fortë. Atëherë, për ju... Shiko çfar spektatori të kam zgjedhur sot Artiola. E thash Astile kur dali Artiola se prekët, mendova do kishin fuqishëm, thaa, kupton? Por u them se ardhja e Artiolës koincidon me një emocion, derse kemi rubrikën emocion, por nuk e kemi ngacmuar. Jo rastësisht Toska, Amarda Toska dhe Artiola Toska. Janë të dyja vajza xhaxhallart, apo jo? Po. E ke vajza xhaxhallart ti? Ha? Çfarë ke, se ke gjë? Ti se ke gjë? Ha? Ja. Asti ti Toska për hallin thëm, kjo Toska për hallin e vet, ha? Sa mirë. Kalo kështu ti, kalo. Unë ti jam Blaka, ju jeni biat e mia, ha? I mbaj unë Toska, të keni ju. Shumë mirë. Atëre, ti jam i më shumë ke dëshirë të këndosh apo të dëgjosh? Të dëgjoj. Të dëgjosh. Atëre, e lëm të këndoj kjo, ne të dëgjojmë andeja. Ikim. Suksese. Se këndo edhe dë prese gjo nuk merë në marë. A i që paren por të manë dhe nuk e ka arshu. Gjithë jetën e ka po haram, një dit nuk ka jetu. A i që paren por të manë dhe nuk e ka arshu. Gjithë jetën e ka po haram, një dit nuk ka jetu. Asje që nërkë mos majnë qep në qepa jo. Asje që nërkë mos maj në qep, në qep ajo s'ka vler. Se zodi parën, sot a jep, e nesër plaptame. Se parja do hargju, shëndet të kemi unë dhe ti dhe shpirtin e gëzu. A i që paren por të manë dhe nuk e ka arshu. Gjithë jetën e ka po haram, një dit nuk ka jetu. A i që paren por të manë dhe nuk e ka arshu. Gjithë jetën e ka po haram, një dit nuk ka jetu. Asje që nërkë mos maj në qep, në qep ajo s'ka vler. Se zoti parën sot a jep, e nesër praptame. Asje që nërkë mos maj në qep, në qep ajo s'ka vler. Se zoti parën sot a jep, e nesër praptame. Se zoti parën sot a jep, e nesër praptame. Se zoti parën sot a jep, e nesër praptame.
Asnjë qindark mos maj në gjep, në gjep ajo s'ka vler. Se zoti parën sot a jep, e nesër prap të mer. Se zoti parën sot a jep, e nesër prap të mer. Faleminderit.